Atë ka zonë gjumë i mbramë në lafë, këta ku ramë ndje, kemi netë, kemi kajqë. Qa borë? Qa borë? Mi, mi. Ka e hebajtë? Jo. Allah. Mi, grazetë, u po i këta një për në ishëm të ata të qunat, të të dalë. Ja pra të shikët, të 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 valemi që më vëndë, jam këtu me qunat unë. Ku jeti? Te i bëtega të prit Alin, Alin të vitë të kujti drejtoja, po. Janë ata halat, janë atyre, po. Po, va falo këtu me mu direkt dhe përdej dhe kam këtu live, për balë, në volinë, për në gjëmës. E më një takojmë i durës atë. Jo, do takojmë atje, e kemi lorë ajin atje, vla, i marojnë. Do takojmë atje ka dreka, se zbëz, ne të marojmë i që punë me Alin tu, po prezi me Alin, se po shkoj ke bashkia dhe aje, po prez vla i të një bëtega. Hajde du farë vla e.